Kjo proteste nesërme është një mundësi tjetër që këta të bashkohen. Përsa i përket formave të protestës, unë gjykoj që kjo protestë do të ketë një vazhdimësi. Pra, përveç protestës që do të ndodhë nesër, do të kemi edhe protesta tek parlamenti, ditëve që do të ketë kuvend. Po, e ka parlamentuar ato dhe zoti Berishën edhe ditën e hënë. Një pjesë e deputetëve do jenë brenda në parlament, ndërsa pjesa qytetarëve do jetë jashtë sallës parlamentit me një podium që do ngrihet aty dhe do ketë fjalime, do ketë pastaj deputet që do flasin brenda dhe jashtë. Pra, është koncepti që qytetarët i krijojnë inkursion apo presion, bën presion ndaj qeverisë, se sa e suksesshme do jetë kjo. Kjo është bërë edhe herë tjetër apo jo, në kohën e Zotit Bashkë. Zgjidhen ditë të shtuna dhe protesta si rregull nuk ushtojnë turizmin. Do shikohet me vëmendje se si do të procedohet. Jo, protestat e parlamentit do jetë ditën e tetë. Jo, jo, në vazhdimsi. Po pra, të marsh mërkur. Patjetër, po përsa i përket shtunës zakonisht zgjidhet si një ditë pushimi që kanë gjithë njerëzit mundësi për me ardhur nga rrethet, pra sepse janë pjesë disa punojnë dhe administratë, megjithëse dyshoj shumë që pjesa administratës mund të vi protest, po kam parë disa që mbajnë kapele, sepse nuk duan duken. Po, është e vërtetë, i kam takuar aty, kështu që e parë në të këndvështrim, kjo duket që si Partia Demokratike, përsa i përket vulës, unë mendoj që edhe ky moment do të i kalohet, shumë shpejt Zoti Berisha do ta marr vulën dhe nuk do kemi kandidat nga ana e Zotit Alibeja dhe do dalë do të shpallur disa. Ky është parashikimi im, ruaj këtë deklaratë dhe besoj se do mftosh. Do tërhiqen ata? Absolutisht që po, do mund të lënë diksa 4-5 bashki besoj edhe. Do të kemi marrveshje me shtyre, domthon që ndrimet kundër